84% e armëve dhe municioneve luftarake në qarku në firit ka arritur të grumbullohet nga efektivat e komisariateve, si edhe nga sektori grumbullimit e armëve. Në qytetet e firit, Lushnjës dhe në Malakastër, gjatë razirave të vitit 1997 në depo të armatimit, u vodhën rrët 15.000 armë dhe municionet të ndryshme luftarake. Që nga viti 1997 e këtej, janë grumbullua rrët 1.200 armë, 2600 municionet të ndryshme, si edhe rrët 8500 granata dore. Por vetëm vitin e fundit është arritur të mbi dhe qumica e armatimit dhe municionit luftarak. Në fushatën e qarmatimit janë paracitur më mirë komisaratet e qytetit të lushjes dhe të malakastrës, duke bërë një pun mjaftë mirë që njerëzit të mos disponojnë më armë duart e tyre.